Rrëfehet familja e grabitur një natë më parë në Kallmet të Lezhës nga tre persona që ishin të veshur me uniformë policie. Ata hynë në banesën e familjes Gega me arsyetimin se do të bënin një kontroll në banesë me pretendimin se fëmijët në emigrim kishin kryer një krim. Kol Gega nga Kallmeti i Lezhës dhe bashkëshortja e tij rrëfejnë momentet e tmerrit të përjetuar pas ditën e të mërkurës, ku nën kërcënimin e armëve grabitësit u morën gjithçka gjetur në banesë. Ata shprehen se u kanë hapur vetë derën e shtëpisë, duke menduar se janë policia e shtetit dhe po veprojnë në përputhje me ligjin, por vetëm pasi janë larguar grabitësit, kanë kuptuar se për çfarë bëhej fjalë. Policia thotë, si hap derën shtetit? Tre vetë, njëri në një, gjithë tek. Kallmet e tu kanë vrarë dy veta, kishëm të thënë, jemi gjak sonë se të kanë vrarë Kallmet në Itali, kanë vrarë njerëz. Po, unë thash, në qësë ata kanë vrarë njerëz, e paguin vetë, e kap shteti, që punë ka shteti me të punë me mu. I hapa derën, si njerëz, a kupton, me respektu shtetin. Edhe ata kontrollon për gjatë vend, kanë bosha kanë dashë me bon, nuk bosha me bon. E kur e kuptum, kur në millën derën që në lojnë mrena. S'kena pas ku me del jashtë, në. Në kënë rrethu mrena, me pistoleta ke krejni. Unë thamë vedin, mos me e pas gjallë mo, shë kam ponë mra. Mos ti e mi gjallë, si minat. Familja Gega është vizituar edhe nga deputeti i Partisë Demokratike Aldo Bumçi dhe kreu i kësaj forcë politike në Lezhë, Paulin Marku.